Që u rrëzova, mua më rridhte gjaku dhe nuk S'më ka për tamam. Për vizitë Kurse Kejsi tha, mua më ka ardhur dhe më ka mbuluar kur kam qenë në tokë. Do të po bënte ca krahasime dhe i thash, më fal të të pyes, thash unë. Kishte thënë dhe tupat. Ti bie dakord, i thash unë, me përfytyrën? Jo, tha, unë e kam dënuar për vete. Po atëherë, i thash unë, si mund të jesh ti dakord me një person që nuk bie dakord me parimet e tua? Nuk ndjek. Si mund të mbash një shok i cili bën këto gjëra që ti nuk je dakord me shok? Jo, po ai me mua sillet mirë, tha, unë nuk e gjykoj për sjelljen me ty. Se të përdor. Ai tha që Miri ka dashur të më përdor mua dhe i thash, unë nuk besoj që Miri ka dashur të më përdor ty. A s'e më kërkua asnjëherë? Mirë, më shumë se ty tha e njoh unë Mirin jashtë. Atëherë, i thash unë, prandaj nuk duhet ta mendosh. Ai më tha kemi shoqëri. Po. Jo, jo. Kështu si po flet ai, ai nuk më njeh fare mua jashtë. Më ka përmend tha muhabet, meqë më dole kjo gjë, më ka përmend muhabetin me jashtë, pse çfarë do bëjmë ne këtu, tha, tashi do sepse ne kemi shoqëri të përbashkët, për çfarë ma tha që po më kthehet. Po më kthehen kundër ato që janë jashtë. Po, kjo është e vërtetë. Do të kthehen kundër ato që ke jashtë, me këto veprime që bën. Nejse, unë nuk u kapa fare me këtë gjë, e di si është puna, i thashë unë, çfarë do gjë që ju keni thënë do dalje. Mund të ma thuash pak? Jo, mos ka asnjë gjë. Kjo është gjëja që unë i kam thënë Erikut në ditë me radhë. Në ditë me radhë, këtë i kam thënë. Këtë jam munduar. Familja jote ka për t'u kthy kundra me këtë veprim që bën tani. Çfarë është e keqja? Po më njerëz që mund të jenë dakord. Ndaç merre për provokim, e kupton? Ndaç merre për Po fyerje nuk është. Po s'ka fyerje. Jo, s'ka fyerje. Po. Jo, nuk ka fyerje.